e fotomontazhi till kur e lexon çfarë ndjesie ju jep? Në fakt, Lirita, unë shkova të flej, mbrëm se jam 12 orë në dalim kohor me kohën e Kosovës, me së ndodhim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe rash duke par një lajmë ose duke më kontaktuar kolegët nga kalzo.com, me pyetjen se a kam djeni diska për disa informatat të tila, montajet të tila, unë fakt u zëra i befasua, se nuk e dija për çka bëhet fjalë, por i thash se sigurisht ndë një shaka e keqe dikujt, natyrisht se unë nuk kam asë gjëtë bëjt dhe asë që kam foljur me këta persona rjetët e mija sociale, por në atë kohë nuk i kësha pa gjitha dhe me të zhuar në menxez e parë se kishin vazhduar këto pra montazha edhe me kolegë të tjerë dhe në format të ndryshme dhe natyrisht se e para që duhet them është se është një montazh për mua dhe për disa kolegë të tjerë, duhet shikuar se kush qëndron prapë atyre, është një farforme që duket e sofistikuar me qëllime që sigurisht do të merren vesh me kohë se duhet u lumtuar, pra aty mund të jenë për të kërkuar para, për të vënë njerëzit në lajthitje, natyrisht duhet ta shfrytëzoj edhe këtë parasitje që ti them të gjithëve që të mos bim prej e mashtrimeve të tilla, absolutisht nuk ka gjë të vërtet nga ato që janë quajtur biseda ndërmjet nesh kolegëve, pra duke e ditur se zoti Vebi Kajtazi është analist i rregullt në emisionin Rubikon, natyrisht sa të por këtë kanë qenë të kujdesshëm, apo sa më të besueshme, por absolutisht nuk ka asgjë të vërtetë. Adriatika, a keni raportuar rastin polici tashmë? Në fakt, si sa thash, për shkak se ndodhem në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, unë nuk kam mundësi fillimisht që t'jap ndonjë deklaratë përveç se ndoshta nëpërmjet internetit, kështu me Skype ose me telefon, por unë interesova të flas me Vebi Kajtazin dhe pyeta atë se a është kontaktuar ai nga policia ose dikush, se në fakt këto nuk janë sulme të drejtpërdrejta ndaj nesh. Këto janë tentime për mashtrime duke përdorur emrat tonë. Kështu që unë besoj se i përket institucioneve të vendit që të vënë në gjyrmim të atyre që i kanë punuar këto dhe qëllimeve të tyre, motiveve të tyre, për shkak se unë vlerësoj se këtu cënohet jo vetëm siguria jonë, por ka për qëllime dhe të cënoj sigurin kombëtare, përmendet Banka Qendrore e Kosovës, pra kërkohet që njerëzit të investojnë në skema të dyshimta, nuk e dija ekzistojnë ato apo jo, por natyrisht se njerëzit duke besuar, duke parë ose figura të cilët i shohin dhe u besojnë si që janë gazetarët, pra mund bihen prej dhe të investojnë para ose të kërkojnë që të bijnë kontakt me këta persona për të dhënë në para. Ne naturisht vetë kemi raportuar për shumë rastet të tila të mashtrime, nga njerë janë nga Kosova, nga njerë nga jashtë Kosovës, nga njerë nga kontinentet ndryshme si Afrika dhe Azia me qëllime përfitimi, por unë besoj se organet e sigurisë duhet na kontaktojnë ose të bëjnë punën e vetë, se në fakt edhe po të më kontaktojnë, unë asgjë më tepër se që ju them ju, nuk ka për t'ju thënë atyre, pra unë i kam parë si gjithë qytetarët e tjerë këto postime, por ajo që mund të them është se nuk e di se kush i ka bërë dhe nuk ka asgjë të vërtet në to. Ndoshta duhet nënvizuar se nuk është krejt e rastishme në një analizë që e bëra, pse janë përzgjedhur këta emra, unë besoj se mund të jenë dy motive, e para është që të përdoren emra të gazetarve, pra natyrisht gazetarët nuk janë ata që kanë ndoshta followerët, ndjekësit më të mëdhenj, mund të ishin yje të estradës ose të tjerë që kanë qindra mija, miliona ndjekës në rrjetet sociale dhe të bënin thirrje se të investohet, por pikrisht janë zgjedhur disa nga gazetarët që kanë ndikim ndoshta më të madh dhe që janë të besueshëm që njerëzit të bindën se bëhet fjalë për përfitime që mund të jenë edhe të lichme, por edhe të levërdishme. Ose e dyta, me ndonjë qëllim për të dëmtuar kredibilitetin e gazetarëve, për paraqitur figurat që janë aty për opinionin, për të dhënë lajmin, për t'i bërë të pabesueshëm ata. Unë nuk e besoj shumë të kjo e dyta, por shkaku se jam përzgjedhur me sa kom parë deri tash 4 gazetarë, atëherë edhe kjo mund të mos përjashtohet, por edhe njerë bërthije që me këtë të merren organet të rendit, natyrisht, dhe ta bëjmë punën, natyrisht edhe pjesa e tyre që merret me krimet kibernetike, dhe t'i zbuloj edhe qëllimet edhe keqbërësit në këtë rast. Zotë Gjelmendi, ose ti ke këto fotomontaje u bënë një kohë kur thoi se
e gjithë vëmendja e medjave por dhe opinionit në Kosovë ishte fokusuar tek veriu i Kosovës. A mund të ndërlidhet kjo diçka pra këto fotomontazhe me situatën e veri? A mund ta bëj këtë dikush për të tërhequr, për të zhvendosur vëmendjen pra nga veriu diku tjetër? Ose kujt mund të interesojë një gjë e tillë? Shkodran, unë nuk përjashtoj asnjë nga variantet edhe këto që po thoni ju, pra për nuk kemi informata tash për tash, natyrisht se duke qenë treme dhe duke qenë të organizuara, por unë do të shtoja edhe të sofistikuara, mund të pritet që këto të kenë një motiv të caktuar, unë i përmenda dy nga motivet, mund të jenë edhe të tjera të mundshme, por këto janë vetëm hipoteza që po i flasin, për atë arsye duhet ketë një hetim për këtë, se ndoshta edhe kështu po testohet ujrat për të parë se sa lajmet e reme mund të shtrihen në opinion dhe të përçafohen nga opinion. Ne